Fasonët e kanë cilësuar të domosdoshme zerimin e taksës doganore. Gjergjis Gjika, kreu i dhomës e fasonëve, deklaroi se heqja e kësaj takse do t'ia frymarrje këtij sektori. Duhet të zeroshin, sepse jo vetëm që përvoja e tregon një gjë të tillë, që nuk ka kuptim më që të ketë taksë doganore për këto produkte, por sidomos për perspektivën që e pret produktin shqiptar made in Albania, që të çajë tregjet europiane dhe ndërkombëtare atë të themi sukses që ne po e përgatisim prej kohësh. Ky akt, sado i vogël që mund të jetë, është i akt për ta përshëndetur. Por pavarësisht kësaj, fasonët kërkojnë rishikime dhe të njësër taksash të tjera, midis tyre çmimi i energjisë dhe dhënia e tokave me partneritet privat-publik. Unë mendoj që do ishte shumë efikase që të jepej tokë lirë për të ndërtuar bizneset kapanonë, pasi sot kapanonët kanë të tjera parametra nga 30 vjetër para kur to godina janë ndërtuar të cilat ofrohen, parametrat bashkohor, ne kemi argumentuar pse energjia elektrike nuk duhet të jetë aq e lartë. Nuk ka sens që një njeri që të marri një energji elektrike 300 kW për shumë, të paguaj një soj si aji që merë energji elektrike 3000 kW. Kjo industria argjon me mira kilovat. Në paketën e re fiskale, taksa doganore bëhet zero për të nxitur industrinë vendase të tekstileve, e cila vitet e fundit është zgjeruar me ritme të larta. Kjo ka qenë një kërkesë e përsëritur e këtij sektori.